Mix and Shake on Air. Jemi kthyer në studio dhe tani do të flasim për motivimin dhe mënyrën se si ne gjejmë, le themi, mundësi të ndryshme për të qenë në formë edhe në këto ditëve të izolimit. Disa prej nesh kanë qenë në punë dhe kjo ka qenë një motivim, le themi, në farë mënyrë sepse kemi ruajtur kontaktin me të tjerët. Dhe kemi gëzuar edhe me gëzimet e vogla të kolegëve tan. Për shembull, ditën e djeshme ne patëm një ditëlindje në televizion, por gjejmë rastin që në rrjetet sociale për herë të motivohemi edhe nga disa njerëz të cilët falas na kanë bërë të mundur të gjejmë ato video të cilat na inspirojnë, na frymëzojnë dhe mbi të gjitha na bëjnë të jemi gati për ditët e reja. Jemi në një lidhje direkte tani me Eglen Bici. Përshëndetje. Mirë se erdhe. Super përshëndetje. Kjo energjia e mirë që sjell gjithmonë Eglen, unë dua të të pyes si kanë qenë këto ditë për ty. Shumë mirë, dhe më thënë, kam njohur më tepër veten time, kam ndetur më tepër me vajzat e mia, kam lehtësuar, kam mësuar gjëra të reja, kam menduar se çfarë duhet bëj për të çuar punën veten time në nivel tjetër, ose në për të bërë gjëra ndryshe nga ato që bëjmë. Kuptohet, ka qenë edhe pjesa e mërzitjes apo stresit që jemi në një farë mënyrë të izoluar, por që mendoj që nëse e vënë në peshore, ka qenë më tepër pozitive se sa negative. Fantastik. Deri tani. Ne duam të dimë, Glend, një ditë e jot janë në karantinë. A fillon dhe mbaron me rituale motivimi? Unë mendoj që çdo ditë e jona, çfarë do që bëjmë, duhet të fillojmë me rituale, se ritualet përcaktojnë atë se çka ne jemi. Dhe unë e filloj me ritualin tim të mëngjesit, që është zgjimi i herët, dushin nxehtë, dushi ftohtë, pirja ujit të ngrohtë, pastaj ndonjëherë kur kam dhe një çikoll me limon dhe me uthull molle dhe me mjalt, pastaj pak meditim dhe stretching, lehtësim, pastaj fillon pjesa tjetër e ditës. Sepse unë mendoj që nëse nuk krijon rituale të përhershme të rregullta, atëherë do bëhesh pjesë e një mërzitje që në fillim të mëngjesit, dhe nëse këtë e bën që mëngjes, atë gjithë dita do jetë plos. Ke shumë të drejtë. Unë doja të dija në fakt se si ke organizuar gjërat edhe në kompaninë tënde. A janë edhe punojësit aty kaq të motivuar sa ti? Tani, kjo është sfidë, sepse motivimi unë mendoj që nuk duhet vi nga i jashtë, duhet vi, pra nuk duhet vi nga dikush tjetër, duhet vi nga brenda, se cili prej nesh ka mundësi ta motivoj veten e vet. Inspirimi mund të vijë nga jashtë, mund të vijë nga një individ, mund të vijë nga një libër, mund të vijë nga një video, mund të vijë nga një diçka që ti lexon nëpër social media apo kudo, por nuk motivimi është diçka që ke ti vetë për vetes tënde. Dhe nëse nuk arrin të motivosh veten tënde, problemi është me ty dhe jo me të tjerët. Çka do thotë, sado që ti përpiqesh, ka gjithmonë momente kur njerëzit janë të mërzitur, të stresuar. Dhe patjetër, neve kemi qenë vetëm dy javë, java e dytë kjo që jemi të hapur dhe vazhdojmë të vim në zyra, të karikojmë njëri tjetrin, të komunikojmë me klientët, por kjo nuk do thotë që realisht puna ecën vajtë e fjollë, sepse ajo çka ka ndodhur në psikologjinë kolektive të njerëzve është që kanë shumë të vështirë që të fillojnë të harxhojnë para. Pra njerëzit po të kurren, janë strukur dhe ideja saj që të ruajmë këto që kemi dhe të menaxhojmë aq më mirë kështu si jemi edhe këto që kemi. Gjë është sikur më e vështirë në fushën tonë, sidomos fushën e real estate-it, për të vazhduar procesin normal të jetës, të përditshmërisë. Por mendoj dhe besoj që kemi krijuar një grup të mirë, të cilët e kuptojnë që në fund fare rezultatet janë të lidhura në mënyrë proporcionale me atë se çka ti mbjen me veten tënde, atë çka ti përçon tek vetja jote dhe ke njerëz të dashur, sepse dashuria më e madhe mendoj unë është dashuria për veten. Dhe nëse ti motivon dhe karikon veten tënde për të patur një ditë mrekullueshme, patjetër do kesh dhe njerëz të tjerë që vijnë rreth teje, të cilët do motivohen, do karikohen apo do inspirohen prej teje.
Fantastike. Duke folur në fakt dhe për personat që inspirojnë, e Glend, ne e dim shumë mirë që ti ke shumë ndjekës rreth vetes dhe duam të dim ata që të ndjekin në rrjetet sociale, atë kanë kontaktuar ndoshta më tepër në këtë periudhë vështirësie për të marrë këshilla, motivimi dhe çfarë të pyesin më tepër. Për qëni sinqert, ka patur shumë më tepër se normalisht. Dhe shumica prej tyre, shumica prej njerëzve mendojnë kalojnë një periudhë të ashtu quajtur i stres. Unë besoj që kjo gjëja që quhet stres vjen nga ne, pra nuk është diçka që vjen nga jashtë, se cili e programon veten e vet nëse do të ketë stres apo jo. Dhe më vjen shumë mirë që ka patur raste kur vetëm me 2-3 mesazhe që ti i dërgon atij dhe fillonë të shkruan pas një dite apo pas një jave që e Glen, faleminderit shumë, ndjehem shumë mirë, nuk e ke idenë etj. Dhe kjo është ajo gjëja e vogël që ty të bën të ndjehesh shumë mirë me veten tënde. Pra ajo çka unë bëj, ajo çka unë përçoj, ka mundësi të kontriboj tek njerëz të tjerë që ata të ndjehen mirë për jetën e tyre dhe ajo çka ndodh është një efekt zinxhir. Nëse është një person i cili ndjehet mirë me diçka që bën, ky do efektoj tek ata personat e vetë që kanë rreth e qartë, ata do ndikojnë tek të tjerët dhe kështu me radhë. Jo më larg se dje, një mikesha ime që është drejtoresh në një institucion financiar, më merr telefon dhe thotë, pasi unë kisha bërë një postim që mbarova si lexuari për të pesën herë zonë gjigante e brendshëm Tony Robbins, dhe kisha bërë këtë postimin se çfarë janë pesë libra të tjerë që unë do rilexoj, jo do lexoj libra nga e para. Dhe më thotë Glen, thotë porosita prej teje librin dhe nuk e ke idenë se çfarë jam duke psuar, por jam duke u ndjer shumë mirë sepse gjej veten time në atë libër dhe jam duke mësuar shumë gjëra. Kjo që të falenderoj shumë. Më thënë, vetëm kjo gjë që vetëm një mesazh i tillë që ti merr nga një postim që ke mundësi të bësh në një social media, një platformë që ti e ke falas, e kanë bërë të tjerët për ta përdorur të gjithë neve, dhe secili prej nesh ka mundësi që në këto platforma të përçoj mirësi, dashuri, energji, diçka pozitive. Pa tjetër që nuk është jeta fush me lule, sepse jo më larkë se sot bëra një live në Facebook ku ishte, pra, duhet t'jesh pozitiv, duhet t'jesh realist, apo duhet t'jesh negativ me jetën tënde. Dhe negative ke ndorë, pa nëse e negativ gjë e pare që bën, ti jep helëm vetes tënde. Ishte një shprehje që më duket se e ka thënë, kush e ka thënë, më duket se e ka thënë, më lërë ta lexoj, se e kam tu lexo Mandela. Okay. I cili thot të flasësh negativisht për veten tënde, për jetën tënde, është si të hedhësh helm te filxhani yt i kafes dhe të presësh des armiku yt. Ndërkohë që vdes vet. Kur pa tjetër, pra nëse ti je negativ dhe nxjerr gjëra negative nga goja jote, personi i parë që i merr këto mesazhe je ti. Pastaj marrin të tjerët, po të tjerët i marrin nëse besojnë ke ti, nëse të ndjekin ty, nëse ke një lloj influence ka shtyre. Se nëse nuk ke, ata nuk i marrin fare, por ama vetja jote i merr. Dhe nëse ti merr këtë mesazh negativ, ti jep helën vetes tënde. Mirë, unë do thoja që shpresoj shumë që gjithë ne në këto ditë të mundohemi të kemi sa më pak mendime negative. Duke qenë se këto mendime pozitive, por dhe motivimi, ne jemi duke marrë nga videot e tua, nga videot e njerëzve që ne na duken mjaft pozitiv dhe na ndryshojnë ditën, jemi duke marrë nga librat që lexojmë apo lexojmë, kjo është në zgjedhjen tonë, apo ndonjë film që në një farë mënyrë të bën ta shohësh jetën ndryshe. Nga çfarë mund të motivohemi tjetër për gjithë ata të rinj që na ndjekin në këto orar më tepër? Mund ta gjejnë motivim tek familjarët e tyre, tek edukimi që kanë, le të themi, në kurse të ndryshme online, ose ndoshta duke ndjekur një video të Tony Robbins. Dgjoj, mundësi ka sa të duash, duhet të kesh dëshirën për ta bërë, pra të kesh dëshirën për ta çuar veten tënde në një nivel tjetër, dhe siç e thash pak përpara. Gjë e parë që duhet bëj secili, duhet të vendos, dhe ky është vendim, të dashuroj veten e vet. Se cili prej nesh, pra ne gjejmë kohë të flasim dhe diskutojmë për njerëz të tjerë, pra çfarë ka veshur ky aktor apo ky futbollist apo kjo, ku di unë, influencuese e tjera apo kjo person televiziv, dhe ndërkohë që
Po ta pyes se cilin prej nesh ti thua shore, çfarë numri e ke xhaketën tënde? Gjasat janë që ne nuk e dim. Sidomos ne meshkujt, sepse në përgjithësi na i zgjidhin të dashurat tona, gratë tona, pa pjesa femërore e familjes. Sepse ne nuk interesohemi shumë për veten tonë, ose kur shkon puna ke ushqimi. Ham, më falni, çfarë të dali për para, dhe harrojmë që ajo çka ham, bën atë çka ne jemi. Pra ti e ajo çka ha dhe ti e ajo çka mendon. Nëse ti ha çfarë të dali për para, atër ti do jesh çfarë të qëlloj. Nëse ti e përzjet atë çka ha, do jesh person totalisht ndryshe. Një statistik, me qënë se jemi këtu, një statistik. A e dini ju, apo a e dini ata që na dëgjojnë aktualisht, që lëkura jon e duarve, e këmbëve dhe fytyrës, komplet qeliza e lëkurës tonë ndrohet çdo 3 javë. Pra çdo 3 javë në fytyrën time dhe në dorën time un kam komplet qeliza të reja. Çka do të thotë? Këto qeliza të reja krijohen nga se, nga ajo çka un ha dhe nga ajo çka un mendoj. Krijohen qeliza të reja. Ndërkohë që kocka të legenit dhe shtylla kurrizore, komplet qeliza ndrohen çdo 6 muaj. Pra çdo 6 muaj se cili prej nesh është person komplet i ri. Dhe kjo krijohet nga ajo çka ti fut në trup dhe nga ajo çka ti fut në mendje. Që nëse trupi tënd i jep gjëra të mira dhe mendjes tënde ushqen me gjëra pozitive të mira, patjetër që gjithë trupi yt do jetë i mirë. Çka do thotë dalin te motivimi? Vendos në radhë parë që duash veten tënde. Dhe mbasi vendos ta duash veten tënde, gjej kohë të paktën, do thoja unë, çdo ditë, por nëse nuk e bën çdo ditë, të paktën një herë në javë, përcaktoje që unë do bëj një takim me veten time. Pra ne gjithë bëjmë takime me të tjerët, me shokun, me mikun, me kolegun, me të dashurin, me partnerin e tjerë, takim pune me klientin dhe harrojmë të bëjmë takim me veten tonë. Pra gjej kohën, të bësh të takimin dhe të thuash, kush jam unë? Çfarë dua unë? Kush unë dua të bëhem? Dhe pse dua të bëhem ai person që dua të bëhem? Dhe nëse sa më shumë prej nesh e gjenë të kohë që ta bëjmë të takimin mundësisht do ditë, po të pak të njërë njavë, më besoni, do jetojmë në një shoqëri të mrekullueshme, një shoqëri fantastike, e cila jo vetëm do jetë më e motivuar, më e karikuar, më e energizuar, më e mirë me veten e vetë, më e pasur, më e shëndetshme, por do shtojmë vlerë në gjithë rrugën doktor. Pse jo? Unë e mora përgjigjen time. Mbetet thjesht që të fillojmë nga puna. Patjetër, përpara se fillojmë nga puna, duhet të di diçka tjetër, që ndoshta klienti mund të na tregojë se nga gjithë puna që ke bërë deri më sot, duke motivuar të tjerë dhe sigurisht me veten, mund të evidentosh se cila është pjesa më e vështirë e këtij procesi? Unë mendoj që pjesa më e vështirë është pjesa e parë që thash, vendimarrja. Pra shumica nuk marrin vendim. Kur ne bëjmë diçka se duam të bëjmë diçka, ne themi do ta provoj, do ta nis. Jo, vendos, do ta bëj. Pik. Statistikisht, të gjithë fillojnë në kohën e fundvitit, marrin ato rezolucionet e fundvitit, çfarë do bëjnë për 2020. Dhe në datën 15 janar, dhe këto statistika vijnë nga Amerika, rreth 85% e njerëzve i kanë prishur ato vendimet që kanë marrë, objektivat që kanë marrë, apo ato rezolucionet që kanë vendosur në fund vitit. Pse? Sepse nuk kanë qenë të forta mjaftueshme, pra nuk kanë qenë të karikueshme mjaftueshme, nuk kanë qenë energjidhënëse, energjimarrëse, energjishliruese. Po kanë qenë thjesht vendime, ose më saktë nuk kanë qenë vendime, po kanë qenë mendime, opinione, dëshira. Dhe nëse ti ke një vendime, opinion apo dëshirë, ajo ti mundohesh ta shtysh me zor. Po ndërkohë që ti e shtym diçka me zor, dikur do lodhesh dhe nuk do kesh mundësi ta shtysh më. Nëse ti vendos që do jetë diçka një vendim i fortë, atëherë nuk do ketë më nuk do ketë më nevojë për ta shtyrë, po do jetë thjesht nevojë për ta tërhequr. Ajo do të tërheqë ty. Dhe ti thjesht do ta ndjekësh nga mbrapa, nuk do jetë një gjë që ti do lodhesh për ta bërë. Vendimi yt të merr ty nga mbrapa dhe të tërheq.
ti thjesht duhet të përpiqesh, të jesh në këmbë, të jesh gati për ta ndjekur atë, vetëm kaq. Pra, gjë kryesore që duhet secili prej nesh të bëj është të marrë vendim. Të marrë vendim, të dojë veten e vet, të marrë vendim, të jetë pozitiv, të marrë vendim, të arrish veten e vet çdo ditë, të marrë vendim, ta zhvilloj veten e vet, të marrë vendim, të edukohet, të marrë vendim, të bëhet njëri më i mirë, të marrë vendim, të shtoj vlerë në shoqëri. Nëse merr vendim, ke bërë gjysmën e punës. Populli thotë, fillimi mbaj gjysmën e punës. Vendimi me të yun është gjysma e punës. Eglend, përveç vendimarrjes, mënyrës se si ne motivohemi dhe koha kur ne vendosim të tarkojmë veten, aktualisht jemi në një dy mujorsh ose kemi dalë nga një dy mujorsh vetizolimi që për Shqipërinë ishte një situatë totalisht e panjohur, me të cilën të gjithë u përshtatëm shpejt, si kameleoni do thoja unë, qoftë në formën në mënyrën se si ne punojmë, jetojmë apo dhe mënyrën se si bënim ne pazar apo paguanim faturat. Në qershor e mendojmë sikur gjithë kjo situata ka përfunduar dhe ne mund të dalim pa orar. Si do jenë shqiptarët, përveç se me shëndet do të jenë mirë se kjo periudhë ka kaluar, do të jenë emocionalisht mirë? Unë nuk mendoj se ne bëjmë diferencë nga pjesa tjetër e botës. Pra, patjetër që izolimi ka krijuar, mendoj unë, problemet e veta për shumicën prej nesh, dhe unë nuk mendoj që bota do të jetë më një lloj. Kur them, nuk mendoj që bota të jetë një lloj, nuk është një efekt që do zgjasi 2 muaj, 3 muaj, 6 muaj, 1 vit. Unë mendoj që ky efekt i kësaj që ndodhi është një efekt që do zgjasi me vite për të mos thënë me dekada. Sepse është shumë e rëndësishme që ne, pra ne kemi ca zakone që janë edhe çik temode. Për shembull, është zakoni i meshkujve të cilët sa i takohen puthen me njëri tjetrin. Tani dreqita haj, nuk ka merr malli. Ai për se cilin çdo ditë dhe vemi dhe ta pudhim më sa nga të i faqe të i faqe tjetër. Ose ideja e sa i takojme njëri tjetrin, sa herë përshëndetemi dhe t'japim duar 2 herë, 3 herë dhe ta mbajmë dorë me njëri tjetrin 10 orë. Më dhe në të rima ty si kur realisht nga ka ngelur, më dhe në keni aj shumë malë sa nuk shkon. E bëjmë thjesht një loj, ku di unë, është një zakoni tjetër që ka ngelur. Ka të mirat e veta, ka të këshiat e veta. Madje, po të shikosh, po të ndjekësh pak çfarë ka ndodhur edhe në botë, në ato vende që korona ka patur më tepër përhapje dhe ka dëmtuar më shumë, janë ato vende që janë më të ngrohtë emocionalisht. Pra ke Spanjën që ata ngordhin, përqafohen dhe trinë me njëri tjetrin, socializohen, ke Francën që përsëri ata socializohen shumë me njëri tjetrin, ke Italinë, ke pjesën e Amerikës e cila është më sociale, aty ku ka shumë spanjisht folës, apo edhe ku është shumë heterogjene. Në vendet ku Amerika është më homogjene dhe janë më të ftohtë, nuk ka patur kaq shumë probleme. Një lloj siç është edhe në vendin e në Europën Veriore, ku nuk ka patur përhapje, sepse ore, në rrath, unë nuk e di se sa i kujdesshëm është për higjienën dikush tjetër. Atëherë pse duhet ta përqafoj, ta puth dhe t'i jap dorën atij? Për shëndetje ç'kemi ç'a bë mirë. Dhe do shkojmë tek mënyra se si mendojnë, operojnë dhe veprojnë pjesa aziatike. Pra, kinezët, indianët, japonezët, të cilët kanë për shëndetje të tyre janë thjesht nga larg dhe me shumë dashuri patjetër. Është namasteja, është ulja e kokës, është përshëndetja me dorë, po pa patur këto përqafime, dashuricka që ne bëjmë në kulturën tonë. Mirë, Eglend, po, më thuaj. Pra, mendoj që ka ndikuar shumë dhe ndikoj kjo pjesë. Pa tjetër që kjo ka ndikuar dhe do ndikoj dhe mënyrën se si punojmë dhe si bëjmë biznes. Sepse, po thuaj se gjithë po shkojnë online. Dhe jo më larkë se dje, një kompani shumë e madhe amerikane ka falimentuar, kompani retaili, shitje, dhe do ketë të tjera që do falimentojnë. Mendoj e njëta gjë të ndodhë dhe në Shqipëri, por çdo gjë këtu ndodhë pak me vonesë. Njëta gjë po ndodhë dhe me tregun e shpjet real estate, për shembull, që ne jemi, kanë, ne ende nuk kemi asë një loj, nuk ka indicje fare që do ullet qmimet apo do lvizin qmimet. Pse? Sepse ne mesajin e marim qik më vonë. Kjo gjithë të ndodhe nga, në dojnë nga korriku, në base fundi korrikut, në base edhe shtatori, ku do ketë lëvizje të shmimesh, dhe të shmime të shkojnë aty ku
në varësi të kërkesës, e cila sot që e flasim ka rënë, sepse njerëzit po struken, po rrin, po ruajnë para. Po rezervat e parave. Po. Mirë, Eglend, unë dua të të falenderoj për kohën tënde. Unë të paktën kam qenë me lapse letër duke mbajtur shënim disa nga gjërat, sepse më pëlqen mënyra se si e koncepton pjesën e motivimit edhe mënyra se si ti gjithmonë ke një qasje publike dhe e theksova dhe në fillim falas në Instagramin tënd në mënyrë që njerëzit të marrin atë që u nevojitet për të patur një ditë të mirë. Shpresojmë që shumë shpejt ndoshta do të kemi dhe një zgjerim të kësaj gjëje që ti ke në Instagram, të dëgjojmë në një seminar live teksa flet për të na motivuar. E pse jo, nëse si është e pjesa, nëse nxënësi është, pra mësuesi është gati, gjithmonë nëse nxënësi bëhet gati. Kështu që tregu po vjen në atë gjë që nxënësit po bëhen gati, pra njerëzit duan të mësojnë. Unë nuk po them që unë jam mësues shumë i mirë, jam okay, mësuesit e mi janë fantastik, pra unë kam ndjekur të vazhdoj të ndjek me shumë dashuri dhe përkushtim Tony Robbins në gjitha trajnimet e tij, patjetër Grant Cardone, nëse shkojmë në Shqipëri, ka mentorin tim, trajnerin tim, por besoj të shumicës në pjesët mirë shqiptarëve, Vasim Naçin, që organizon rrugat drejt suksesit, është e pesta herë që ka bërë 2019 dhe vazhdo përsëri këtë nëntor, shpresoj që të kemi mundësi ta ndjekim. Dhe nëse ne shkojmë në sa më shumë evente të tilla, aq më mirë bëhet për të gjithë. Patjetër që eventi për të organizuar mund ketë një kosto, pa ajo kosto është minimale në krahasim me atë që ka merë. Vetëm energjia që merë nga një event i Vasilit apo i Tonit është jep të karikon aq shumë sa që ato para që argjon realisht e kanë vlerën shumë pak, të duket sikur e duke vlerë ku t'i gjëhun një çokoladë të zezë, kuptohet. Presoj të takohemi këtë vit në nëntor në seminarin e radhës dhe të bëhemi pjesë e kësaj energjisë të mirë që të gjithë do kemi nevojë. Faleminderit shumë Eglend për kohën tënde dhe ne të urojmë më të mirat. Të përshëndesim. Faleminderit dhe juve, faleminderit shumë. Mirë, unë të thëja që sot të gjithë ata që në ndohë që në një farë mënyre kanë marë esencën e motivimit dhe mënyrën se si duhet të anisin që nga vendimarja, koha kur duhet të takojmë veten, e mbi gjitha të dëgjojmë personat e duhur përsa i përket informacionit që u nevojitet për të përmirësuar. Të gjithë kemi nevojë dhe kemi kohën e duhur për të përmirësuar. Vetëm, ashtu si që ta dhe Eglendi, vetëm duhet të jemi gati për të mësuar dhe në fakt ky ishte si një webinar që u bë nëpërmjet Mix and Shake për gjithë ata që po na dëgjojnë në këto momente për vetë motivimin dhe është e sigurt që Alma po i shënonte, unë i kam këtu në laptop, kështu që unë që sot nisim në rrugë të mbar. Mirë miq, do të shkëputemi tani në një hapësirë muzikore dhe kthehemi vetëm pas pak.